Mirëmbrëma të gjithëve. Në 11 shtatorin e sa po shkuar, kur i drejtova parlamentit për programin e qeverisë së re, e nisa fjalën time me tragjedinë e kullave binjake dhe barbarinë e regjimit vrastar në Siri. Ishte koha kur armët kimike të Asadit kishin bërë një kërdi që ndroditi botën, dhe çdo njëri nga ne po ashtu. Shtetet Bashkuara, Franca, Britania e Madhe shpallën përgatitjen për sulmin ushtarak në Siri. Në përputhjet plot me boshtin strategjik politikës jashtme të Shqipërisë, si dhe me programin e ri qeverisës, unë theksova se Shqipëria do të ishte si gjithnjë në krah të Amerikës dhe çdo aleance që Shtetet Bashkuara do të ngrenë në çdo front ku kjo luftë mund ta kërkojë. Rrjedha e mëtejshme e ngjarjeve çoi në rezolutën e Kombeve të Bashkuara për çarmatosjen pa luftë të regjimit sirian përmes shkatrimit të arsenalit kimik të regjimit kriminal të Asadit. Këtë rezolutë mbështetet plotësisht edhe Shqipëria në përputhje plot me nderin e me dinjitetin ton si vend i angazhuar botërisht për të kontribuar për lirinë, demokracinë, paqen kudo në botë. Më pas u kontaktuam drejt për drejt nga aleati dhe partneri i madh, Shtetet Bashkuara, për të konsideruar në parim pjesëmarrjen bashkë me vende të tjera në operacionin e shkatërimit të arsenalit kimik të Siris. Dhe përgjigja jonë, ashtu si përgjigja një sër vende të tjera, ishte ajo që imponon historia jonë e këtyre 23 viteve. Boshti strategjik i politikës sonë të jashme, pa dallime partijake deri dje para dite, detyrimi ynë për të qenë në krah të aleatëve tanë më të mëdhej, në çdo përpjekje madhore për një botë më të mirë dhe pa dyshim, vetë interesi ynë kombëtar, që është pas gjithshmërisht i lidhur me marrëdhënien tonë speciale me Shtetet Bashkuara. Po, në parimin e gatshëm të përfshirim të operacion si pikë mbështetje në mesdhe, por nuk kemi asnjë kapacitet brendshëm për të marrë pjesë në të drejt për drejt. Prandaj, gjithçka që lidhet me transportin, teknologjinë, ekspertizën, duhet ta marrim përsipër Shtetet Bashkuara dhe vendet e tjera. Siç është plotësisht e natyrshme, na u kërkua konfidencialitet i plot, sepse procesi i organizimit të operacionit ishte vetëm në fazën e vetë më fillestare, atë të vendosjes kontakteve në parim. Lejoni të dashur bashkëqytetar të pyes. Lidhur me këtë moment të parë të rrëfimit tim, tërësisht sinqert para jush. A mund dhe a duhet u thoshte jo në parim Shtetet Bashkuara Shqipëria në përpjekje kaq madhore të tyre në shërbim të njerëzimit? A mund të imagjinohet dhe imagjinohet se Shtetet Bashkuara i kanë hyrë kësaj përpjekje për t'ia hequr armët kimike nga duart një vrasësi dhe pastaj për të vrarë me to Shqipërinë apo cilin do vend tjetër aleat të përfshirë në këtë përpjekje? A mundet që një mendje normale, sa dorë me historinë e Amerikës, të shkojë deri në pikën se Shtetet Bashkuara do të udhëheqin një operacion të tillë në sytë të gjithë planetit për të çuar në vendet aleate vdekje e shkatrim, duke vrarë në radhë parë trupat e tyre të ekspertëve dhe vetë veten e tyre para tërë ekranëve të botës? Unë nuk po ju them që të shkatrosh armë kimike është njësoj si të hash karamele. As po përpiqem të ju them se shkatrimi i armëve kimike në Shqipëri është diçka që duhet na bëjë të ndihemi qetësisht të lumtur. Siç besoj se do të ndihej i kënaqur kushdo që ta shihte këtë gjë të ndodhte larg vendit ku jeton vetë. Po ju them vetëm se po. Kjo është pjesa e vështirë e të qenit angazhuar kundër armiqve të njerëzimit dhe në krah të Shtetit Bashkuar dhe vendeve të Aleancës Euroatlantike. Kjo është pjesa e vështirë e një marrëdhënie strategjike, nga e cila ne, shqiptarët, duhet ta dimë më mirë se shumë të tjerë që kombe dhe vendet marrin më shumë se që janë në gjendje të japin. Sepse tamam kjo është ajo pjesa e vështirë pa të cilën sot Slobodan Miloševiči mund të ishte ende në gjysmën e qafës, në qafën e gjysmës kombit tonë, ndërsa ne shqiptarët e Shqipërisë s'do ishim jo në NATO, po në asnjë lloj refeneje ndërkombëtare. Sidoqoftë, unë e di fare mirë që sot
pa kush dëshiron të kujtohet për bombat e Amerikës, që shliruan gjysmën e kombit tonë, dhe shumë kush mund jetë përqeshës, nëse shtoj këtu se pa pjesë në vështirë, jeta, vëndi, bota, nuk bëhen dot kur më të mira. Prandaj për i kthejmë tek bombat e Asadit, cilat, si pas tribunës Partisë Demokratike dhe i saburimeve të helmatisura keqas të informimit, një njeri po ai që të shpëndur sa Asadi, kryeministri i Shqipërisë, kërkon t'i plasë këtu në Shqipëri. Dhe në këtë pikë, duhet t'i shoh në sy, drejt për drejt, të gjithë, me radhë. Në radhë parë duhet shoh në sy ata, të gjithë ata, që më dhanë besimin e tyre të paçmushëm 23 qershor, e që sot janë të frikur dhe të shqetësuar për para skenarëve të një apokalipsi me Shqipërinë. Këta skenar halucinant kanë kalur gjithë këto ditë në mendjen tuaj, ulësisht, poshtësisht, dhe në njëherë, më falni, kafshërisht, politikan pa dina iman, që vetëm Shqipërinë nuk duan. Pronar media është zhytur në pazare borxhe, cilët kanë humbur shtigjet e privilegjet e tyre deri djeshme, apo tjerë, ca me qëllim e ca nga padia, që janë turur t'i hedhin benzin, zjarët t'i imaginatës suaj, duke nxjerë nga goja gjithfarë monstruozitetesh dhe absurditetesh. Ju që më votuat për ëndrën e rilindjes këtij vendi, që më mbështetët në kohët vështira dhe që më sollët në zyrën e kryeministrit për të mos vrarë më kurrë në bulevard nga dritaret e kësaj godine, për të mos u shkelur më kurrë në interesa legjitime të familjes suaj dhe të dheut tonë përbashkët, për të mos mbetur më vrima e fundit e kavallit në punët e këtij vendi, ju prindër dhe gjyshër, vajzat e djemë, kudo në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë, që sot prisni me zemër dridhur, çfarë do të them, për gjithë tmerret dhe shpifjet që ju kanë dëgjuar vesh këto ditë, ju treja të rinj, që dje për zot nga protesta juaj, ata që e na lanë Shqipërinë të sakatuar nga të katër anët, të zhytur në borxhe në plera, dhe që sot vazhdoni të protestoni nën dritaren e zyrës sime. Gjithë ju, 1 milion njerëzve që e këthyër 23 qershorin në referendumin e madh popullor, kundër atyre që akoma guxojnë t'ju flasin për sukseset e tyre, mësojeni sot. Dhe i lutem përulësisht të mos e harroni kurrë, dhe i ditën kur do të më mbani në këtë detyrë. Unë nuk do t'ju tradhtoja kurrë për asnjë interes e asnjë çmim, dhe asnjëherë, për asnjë arsye, nuk do të bëja pas shpinës suaj asgjë që do të cënonte, qoftë edhe një fije, jetën, sigurinë, të ardhmen tuaj. Dhe po ashtu kur, në asnjë rast të ngjashëm, dhe për asnjë qëllim sa do të lartë, si që është ky i çarmatimit një kanibali, që ka zhdukur si insekte në 100.000 njerëz si ju, unë nuk do të merë një vendim, pa ndarë atë me ju, pa shkuar në parlament për të marrë votën e të zgjedhurve tuaj, pa pasur paqe në shpirtin tim për shkak të trazimit të shpirtit tuaj. Por, dëgjoj me vëmendje, asun nuk do ta merrë këtë vendim pas shpinës tuaj, dhe as më kërkuar kush që ta bëjë një gjë të tillë për çështjen e fjalë. Sigurisht ju kam thënë të gjitha këto më parë. Ju a thash dhe konkretisht për këtë çështje konkrete dy herë, edhe ditët e fundit. Por zhurma ishte shumë e madhe dhe shqetësimi i kallur brenda jush, nga skenarët e sajur të tmerrit, ishte shumë i thellë për të dëgjuar fjalët e mia të pakta. E pse atëre? Pse? Si u thash dot më shumë? Pse nuk i tregova dot për çfarë po diskutohet mes nesh dhe aleatëve tanë të mëdhenj? Pse nuk e bëra më parë? Tash ta quajtën transparencë, të kaq keq përfolur nga ata të cilët deri dje ju jepnin plumin ballin në bulevard dhe ju quanin llumi i shoqërisë. Lejoni atëherë ta vazhdoj rrëfimin tim sot që e kam të mundur ta bëj një gjë të tillë dhe ju shpjegoj pse e kam pasur të pamundur deri mbrëm. Ky dashur miq është një operacion i komplikuar, sa civil, aq edhe ushtarak. Dhe si i tillë përgatitja e tij nuk mund të jetë subjekt debati publik. Kjo nuk ndodhë në asnjë vend serios, ku qeveria, publiku dhe parlamenti thiren në debat vetëm kur ka një plan operacional dhe jo gjatë projektimit të
të planit operacional. Por, për më tepër, duhet ju siguroj sot se në gjithë procesin e diskutime intensive të gjithë këtyre javëve ne jemi përqendruar me vëmendje dhe vullnet madh përmes një grupi ekspertësh, duke kërkuar nga ekspertiza e partnerëve përgjigje për çdo pyetje të ngritur nga ambientalistët, çdo shqetësim të shprehur nga ju, çdo argument ekspertësh apo pseudo-ekspertësh që ngrinin peshë mendjen tuaj nga ekranet e faqeve të gazetave. Ndërsa unë jam përpjekur me shumë vullnet dhe me shumë pasion të marrë jo vetëm sigurinë e plot për mos cënimin e asnjë fije e floku dhe mos mbetjen e asnjë mbetje në territorin shqiptar, por njëkohësisht dhe mirë kuptimin që në këtë përpjekje të madhe të fuqive të mëdha, supet dhe vëllet e Shqipërisë të mos ngarkoheshin për te mundësive të tyre. Kemi gjetur përgjigjet një pasnjëshme, kemi marrë garancirat një pasnjëshme, por është dashur kohë. E ndërkohë, përveç gatishmërisë në parim, si që kam thënë, nuk kemi marrë asnjë angazhim përfundimtar për ta çuar këtë çështje për vendim para qeverisë dhe kuvendit të Shqipërisë gjatë gjithë kësaj periudhe. Sepse kam qenë gjithkohon i vetëdijshëm se nëse do ta hidhja këtë hap, do ta kisha bindjen më të plot, jo vetëm te garancia e plot e sigurisë teknike, por edhe tek përfitimi që shoqëria jonë, vëndi ynë, kombi ynë, meriton dhe të nëzirte nga kjoj kontribut fantastik për mbarë njërzimin. Më vinde sot, për mes dritares, thirja e përsëritur e protestuzve, e duam Shqiprinë si gjithë Europa, dhe lejomit ju a them sot, hapur, në sy, se për këte e më përpjekur, tër këto dit dhe net diskutimesh. Këtë u kam përsëritur edhe unë, miqve tanë, të mëdhenjë dhe të pazën të sushëm, Amerikanë dhe Europianë, duke u thënë, në ndimoni të i tregojmë Europës se nemi pjesë e saj dhe një kosh plerash në mes të Europës. Në ndimoni të dalim më të pastër dhe më të fort në kjo histori që dhe ne të ndimojmë me çfarë kemi mundësi. Në ndimoni të kontribojmë për të mirën e njerëzimit, duke kontribuar dhe ju për të mirën e njerëzve tanë. Duhet i pyes ata që me plot drejt thrisin sot e duam Shqipërinë si gjithë Europa, a i dini që në Shqipëri ka 31 zonat rrezikshme mbetesh kimike të trashëguara nga kaluara, cilat nuk plasin një ditë, po vrasin nga dalë, vrasin për ditë. Janë zona që dihen për vitesh, të shenjuar në listën e zezë të planetit, po Shqipëria e varfër, ashtu si çdo vend i varfër në të botë, nuk mund t'i linte dhe as i lërë papaguar rrogat e pensionit për të pastruar mbetet tilla që kushtojnë qimet e kokës. Një nënë e re nga një pikë tillë në Elbasan më çon një mesazh. O kryeministër, në fshatin tonë ka fëmijë me tumor çdo vit, kurse ti do më rai vrak krejt fëmijët. Ky ishte njëri nga mesazhet që u lexova edhe partnerëve tanë gjatë diskutimeve. Dhe në fund, të gjithë ranë dakord se Shqipëria e meriton dhe me pa tjetër që ekspertët më të mirë të botës, bashkë me teknologjinë më të shkëlqyer për mbetjet kimike, të mos shkuleshin nga Shqipëria me të mbaruar punë me mbetjet e Asadit, po të vazhdonin punën në Patos Marins, Balsh, Fierë, Elbasan, Rubik, Laç, Berat, Lushnje, Bajs, Rëshen, Fusharës, Prenjas, Burel, e me radhë të tjera, për të mbaruar punë njëre mirë, edhe me mbetjet rrezikshme të 50 vjetë komunizëm, plus 20 vjetë barbarizëm mjedisor. Kërkova dhe pastrimin e mbetjet mëdha inerte, në gryka lumesh, në për rrugët kombëtare, e në për plazhe, dhe pak nga pak, u mirë kuptuam. Po ashtu më në fund u mirë kuptuam, edhe për kushtin e panegocjushëm, të tërheqjes nga Shqipëria, të gjitha mbetjeve që të të prodhonte faza e dytë e shkatrimit të armëve kimike të Sirisë. Sepse o miq, në Shqipëri nuk do na mbrrinin bombat famkeqe, të cilat çmontohen në Siri, po lëndët kimike të nxjera prej tyre. E thënë në mënyrë banale, nuk do të vinin fishekët, po do të vinte vetëm baruti. Ndërsa djegja dhe varrosja e mbetjeve pas trajtimit të lëndëve që do të vinin këtu do të bëheshin gjetk në vende tjera. Ky ishte insistimi im i vazhdueshëm.
Kështu, mbi tokën e Shqipërisë, nuk do të mbetem absolutisht asnjë thërrime lënd kimike rrezikshme për shëndetin e njerëzve tanë. Siç po mundohem t'ju arrëfej të vërtetën me përpikërim ndaj fakteve dhe besnikëri absolute ndaj jush, në gjithë të proces, unë ju kam përfaqësuar ju dhe Shqipërinë me respektin më të madh për Shtetet Bashkuara, po dhe për unisin më të plot për interesin ton kombëtar dhe publik. E me besnikëri ju rrëfej, sa ashtu siç ju ka munduar juve të gjithëve, për ditë më shumë mbase, pyetja po pse vetëm Shqipëria më ka munduar mua, vazhdimisht. Nuk më ka munduar në asnjë mënyrë, pse kam dyshuar në çast tek shfrytëzimi imperialist. Siç për turpin e Shqipërisë, kanë vënë kujën lart e poshtë nëpër ekrane e gazeta disa personazhe si ata të kinostudios Shqipëria Re, ku luftonin nëpër filma kundër bazave sovjetike. Jo, kjo pyetje më ka munduar sepse Shqipëria që na kanë lënë është fatkeqësisht lehtësisht atakueshme si një vend i varfër dhe i mbushur me plera. E prandaj, edhe përfshirja e Shqipërisë si stacioni i vetëm më është dukur pengesë e madhe. Fakti është se tërat lumë poshtrus që u derdhën në media ndërkombëtare për ne si një vend plerash e prodhoi pikërisht e vërteta, se duke qenë vërtetë mbushur me plera, Shqipëria e kishte një kosto të caktuar nga publiciteti negativ i vetmis në një operacion tillë. E kam ndarë me shumë sinqeritet me partnerët këtë pyetje. Me të njëjtin shqetësim si ju, jam përpjekur të shpjegoj se kjo pyetje mundimshme kërkonte më shumë sesa përgjigjen e njohur, plotësisht vërtetë legjitime, që Shtetet Bashkuara e shohin Shqipërinë si një aleat shumë besnik. Dhe në fund fundit, s'po kërkojnë asgjë nga Shqipëria, përveç një pikë mbështetje në tokë, një bazë ushtarake, tërësisht e izoluar, në dispozicion të tyre, ku lëndët të vinë, asgjësohen dhe ikin për të djegur e varrosur gjetë me trupat e tyre, me ekspertët e tyre, me teknologjinë e tyre dhe me gjithë punën e tyre. Jashtë Shqipërisë. Por as rritja e përgjithshme e tensionit këtu në vend, u shqyer 24 orë 24 me cinizëm ekstrem nga një pjesë e medias, e cila nuk u mjaftua me pasqyrimin e protestës qytetare, por bëll llogoria e hedhjes një helmi pa besisht çoroditës për qytetarët dhe as afati, që praktikisht s'ka donë sot për një angazhim se qeveria e Shqipërisë do të konsideroj rrugën e miratimit ligjor të këtij operacioni, nuk na dhan më shumë mundësi dhe kohë për të zauruar këtë aspekt shumë delikat. Dhe këtu tani ju vjen rradha natyrshëm para arsit tim detyrë, si detyrë që shkruan kapitullin më të turpshëm të marrëdhënieve shqiptaro-amerikane, duke çar dje për herë të parë në dy dekada lirie politikën shqiptare në raport me Shtetet Bashkuara dhe duke kthyer parlamentin në një skenë skizofrenie politike ku partneri ynë më i madh u trajtuaj njësoj si tishtë Asadi, dhe ku mbeti pa u thënë vetëm që Asadi do që të shfaros sirianët, kurse prezidenti Obama do që të shfaros shqiptarët. Unë e di mirë sa ju dhëmb ju, autorët këti turpi, jo thjesht humbja 23 qershorit, po ende më thellë, sa ju dhëmbin, humbja e pushtetit mbi paratë e shqiptarëve dhe goditë edhe një pasqyrshme, që po merë bota e ullët e krimeve ekonomike, të cilën e ndërtua si një mallkim damkosës mbi trupin e Shqipërisë. Por që dhimbja juaj të ishte kaq e madhe sa të kapeshit pas Asadit dhe bombave të tij, për të qelluar me histeri edhe Amerikën, përveç se qeverinë e mua personalisht, këtë vërtet nuk ma tha asnjëherë imagjinata. Ashtu siç nuk mendoja dot se ju që hodhët verbrisht në erë një copë Shqipërie, duke vrarë 26 shqiptarët pa fajshëm dhe përvëlluar qindra familje, do të guxoni të shkojit aq larg sa të bëni thirrje që të mos na përsëritet gërdeci. Po pse? Shtetet e Bashkuara shkaktuan gërdecin, o derrat kënaqur migjenian që sot luajnë rolin e Sokratëve të përvuajtur për këtë popull që cilën e lat rrugëve, mes plerave, borxheve dhe përbuzjes botës? Po pse? Biznes për djalin tim dhe për biznesmenët e pangjinur të oborrit tuaj është ky operacion humanitar? O ju që në gërdec i çmontonit armët me nënat dëshpëruara e lulat vocër të fëmijë të varfërisë që e mbodhët si smundje
rreth Tiranës dhe në çdo cep të Shqipërisë. Po pse çfarë është organizata e Kombeve të Bashkuara për shkatrimin e armëve kimike? Një çmim Nobel për paqen, qeta juaj, e zullumqarëve që vazhdojnë rend pasi të marri, i cili pasi e ktheu Shqipërinë një kosh plerash importi, nxjerr lulin e vet të vocur të zullumëve të mëdha për të kërkuar referendum popullor kundër Amerikës? Ngulen në kokë sot dhe deri kur nuk do e lini plakun në dreqnin e vet se referendumin popullor kundër plerave Shqipëria e bëri në 23 qershor. Po vendimin që u lëritën në të madhe, ju dhe kanakarët tuaj në për media, se ishte marrë pas shpinës shqiptarve dhe shpalli sot të premten, ku e keni? Asnjë vendim së shmarë, sepse asnjë vendim nuk mund të merë të Shqipëria, pa ata 1 milion të cilët e bën një referendumin kundër plerave dhe pa ato gra e burra që janë përfaqësuesit e 1 milion shqiptarve në parlamentin e vendit. Në këtë pikë, duhet ju them tani shqiptarëve të mirë, të mos lejojnë askënd të tallet me ta përmes krahasimit të shëmtuar mes plerave që e mbytën Shqipërinë për biznes deri 23 qershor dhe lëndëve kimike të një lufte të njerëzimit kundër armiqve të tij betuar. Ju fola në fillim për pjesën e vështirë të rreshtimit krah për krah me të fortët e botës, si shqiptar dhe si antar të NATO-s. Teksa për shkoj drejt mbylljes duhet ju pyes, a nuk mendoni se Shqipëria, pikërisht Shqipëria, kjo Shqipëria jonë e vogël dhe e drobitur nga shumë padrejtësi e fatkeqësi, nuk mundet dot të ishte as e para, as e dyta dhe as tjetra me radhë që të refuzonte a priori përfshirën e këtë operacion, po duhet të qëndronë dhe deri në fund, e të përpiqej besnikërisht për krijimin e kushteve më optimale që do të mundësonin përfshirën e saj, si pas mundësive dhe nevojave, natyrisht. E pra, unë s'kam dilema për këtë dhe për këtë u përpoqa në emrin tuaj dhe të Shqipërisë. Ne vërtet jemi të vegjël dhe të varfër, po ju siguroj se nuk bëhemi as më të mëdhenj dhe as më të pasur, duke ngutur sillemi si të mëdhenj pa qenë till dhe duke thirrur Shqipërinë etnike pa armë kimike. As duke kuturisur të krahasohemi kot në kot me tjerë, më të mëdhenj dhe më të fortë se ne, të cilët për arsye krejt tjera, mbajnë qëndrime të tjera nga tonat. Të dashur të rinj protestues, protesta juaj në rrjetet sociale dhe rrugët e Tiranës apo Shqipërisë ka qenë vetëm dallëndyshe e pastër, në qiellin e mbushur me shpirtat urrëties, mbledhjeve, gënjeshtrave, delireve, frikrave që shpërthyen kështu në mes tonë. Edhe pse ju ka përfshirë në protest, mbi ngarkesa në zemër dhe mendje, për gjithë kësaj propagande histerike, dhe si pas meje nuk keni drejt të frikeni nga shkatrimi armëve kimike, unë ndihem shumë mirë për ju. Ndihem mirë gjithashtu për shumë prindër, që deri dje i frikeshin protestës, ndërsa sot dalin rrugë me gjithë fëmijët e tyre, të pashqetësuar nga forca speciale dhe gryka pushkësh ndritare të kryeministrisë, ndihem mirë, sinqerisht mirë për këtë erë të freskët demokratike që ju sollët bashkë me 23 qershorin. Kam plotësisht respekt për kurajën tuaj. Dhe njoh jo pak ndër ju, që ishin përdit bashkë me mua, deri 23 qershor, në rrugën e paharrueshme të përpjekjes për rilindjen që të ecim më shpejt drejt Shqipërisë që duam. Asnjë problem. Nothing personal. Siç më shkruan dhe dje mikja ime e protestave El Salila para se thithte videon e vet në YouTube. Sot nuk është dita për të ndryshuar mendjen. E di këtë dhe nuk do t'ja kërkoj. Sot është dita për t'ju thënë bravo, sepse pavarësisht se nuk jemi dakord në një gjë kaq të rëndësishme, jemi një tjetër, gjithmonë shumë të rëndësishme, që Shqipëria siç ka nevojë për qeveritar të mirë, ka nevojë edhe për protestues të mirë. Por sot është dita që unë t'ju them vetëm këtë. Shtetet Bashkuara nuk vrasin njerëz, po janë vrarë dhe vriten më shumë se të gjithë tjerët në front e lufte për të mirën e njerëzimit. Pa Shtetet Bashkuara bota s'do e kishte mundur dot. As Hitlerin dhe as perandorin komuniste. Dhe Europa e Shqipëria kush e di si do kishin qenë sot. Pa Shtetet Bashkuara shqiptarët nuk do ishin kurrë të lirë dhe të pavarur në dy shtete, si që janë sot. Pa Shtetet Bashkuara, sot me siguri nuk do të kishin në Shqipëri protesta për armët kimike, po kush e di do kishte pasur fare protesta në 23 vitet e fundit dhe burgjet mund të ishin ende plot
me të burgosur politik, kështu që le të ndajmë gjërat miq. Lëjnë marrin e tyre, ata që duan të bëjnë përsëri lëmsh mendin e këtij populli, duke nxirrur një anti-amerikanizëm që na turpron si komb, si vend, si shoqëri, si shqiptar dhe si qytetar. Ata që duan t'ju helmojnë dhe çorodisin përdit me shpifje, gënjeshtra, e vrerë gjithfarë, siç kanë bërë me vite këtyre anëve, duke u majmur në kurrizin tuaj. Ata që duan t'ju ngopin me lugën bosh të ignorancës dhe ligësisë tyre të njohur ndaj tjetrit. Dhe për t'i ndarë gjërat, duke ndarë dhe gjën për cilën ju protestoni, ka vetëm një pikë ku unë ndala, pa mundë ta kapërcej dot në diskutimin me partnerët tanë. Pamundësia për të përfshirë brenda afatit përcaktuar dhe të njëa dy vendeve të tjera në zinxhirin e operacionit shkatrimit të armëve kimike. Nëse disa vende të tjera do të përparuar më shumë në kohë për të bërë pjesë e operacionit, unë do isha gati sot t'ju thosha ja plani ynë, ja marrveshja me partnerët, ja sa pak do rrezikojmë dhe sa shumë do fitojmë moralisht si kom, po dhe fizikisht si vend, duke bërë pjesë dhe duke dalë nga kjo përpjekje jo e letë, po tërësisht e mundur, më të fortë dhe më të pastër. E vetëm atëherë do të kërkoja mbështetjen e qeverisë dhe votën e kuvendit, që do të kishte gjithë kohën për një debat shtërues. E po ashtu, askush këtu, apo në përbot, s'do thoshte asë pse vetëm Shqipëria, dhe asë fatkeqësisht, dhe ky është problemi, që kjo operacion kërkon një vend varfër dhe të ndodhë Shqipëria sotme, sepse kjo nuk është e vërtet, por do të transformoj një vërtet hidhur për ne. E prandaj, kjo element ka që rëndësishëm për ju njësoj se për mua sot mungon. Dhe prandaj, me besnikrin e plot ndaj Shqipërisë dhe respektin më të madh ndaj miqve e partnerve tanë të pazëdhënshushëm, ata e kanë marrë vendimin tim. E mësojnë tani dhe ju. Shqipëria e ka të pamundur të përfshihet në këtë operacion. Faleminderit.